500 banesat e para, të cilat do të jenë dhurat nga Turqia për banorët e prekur nga tërmeti fuqishëm i 26 nëntorit në Laç, do të nisin të ndërtohen në fund të muajit janar. Ministri turk i mjedisit dhe urbanizimit Murat Kurum deklaroi se brenda 6 muajve do të përfundojë ndërtimi i këtyre banesave dhe qytetarët do të akomodohen në shtëpitë e reja. 1500 çadra kemi vendosur në dispozicion të shtetit shqiptar. 500 banesa, nëse i fillojmë në fund të janarit në përshtatje me kulturën tuaj të jetesës, duam që brenda 6 muajve ta përfundojmë këtë projekt dhe t'u dorëzojmë vëllezërve shqiptar. Për sa i përket objekteve të tjera të shërbimit, do të bëjmë përpjekje t'i plotësojmë kërkesat. Ndërkohë, ministri për rindërtimin Arben Ahmetaj premtoi se në pranverën e vitit 2021 të gjithë qytetarët e prekur nga tërmeti do të jenë me banesa të reja. Dhe në fund të vitit, të gjithë familjet në fshat të jenë në shtëpitë e reja. Në të njëjtën kohë, me ndërtimin e tyre, pa po brenda 2020-s të jenë rikonstruktuar të gjitha qendrat shëndetësore dhe shkollat e dëmtuara dhe më tej në pranverë në 2021, do të shohim lagjet e reja apo zonat e reja urbane dhe akomodimin në shtëpitë e tyre të atyre familjeve që sot janë në shtëpitë me qira apo dhe në çadra. Në bashkitë e prekura nga tërmeti do të ketë një zyrë të posaçme, ku do të ofrohet ndihmë për të gjithë qytetarët që do të përfitojnë nga asistenca. Me bashkitë e zonave të prekura do diskutojmë për gjithë aspektin praktik të procesit, që nga zbatimi i programeve, bonuset e qirave, shpronësimet dhe kompensimet, procedurat e përshpejtuara të lejeve të ndërtimit, deri tek detyrat shumë specifike që do të kenë zyrat e posaçme të rindërtimit në secilën bashki. Për asistencën që do duhet të afrojnë për çdo qytetar të interesuar, aktualisht ende nuk ka një faturë përfundimtare për sa i përket dëmeve nga tërmeti 26 nëntorit, ndërsa pritet që në fund të këtij muaji të përfundojnë vlerësimet e dëmeve.